Një moshuar ndrojet në fshatin Limaj të Dibrës rrugës për në spital. Gruaja ndoshta mund të ishte ende gjallë, nëse rruga e fshatit që ndodhet vetëm 11 km nga qyteti, do të ishte e kalueshme. Por këto pamje japin lajmi tragjik për masat e një skandali dhe tregojnë dështimin e bashkisë Dibër e të gjitha institucioneve vendore për të shpëtuar jetë në rrezik. Në kushtet e bllokimit ishin vetë banorët, ata që u angazhuan për të shpëtuar jetën e të moshuarës. Një pjesë hapni në rrugën me sakullit me lopata e të tjerë shtynin makinën që ishte nisur për ta dërguar në spital. Por betejë për jetën u humb. E moshuara ndrojet rrugës për në spitalin rajonal të Peshkopis. Banorët thonë se janë braktisur nga institucionet, ndaj dhe publikuan video të rënqethëse për të denoncuar skandalin e neglizhencës së jetës. Autoritetet në Dibër nuk kanë asnjë reagim për ngjarjen apo përgjegjësit për dështimin për të siguruar jetën banorëve të zonave të izoluara. Lajmi tragjik tregon dhe njëherë reagimin e dobët të shtetit, edhe pse Dionis Ymera ju shfaq mbi borë pastruese, apo dhe pse ministre Balluku foli për një reagim të shpejt, humbja një jete tregon qartë për alarmin ku ndodhen zonat e izoluara nga dëbora.